Rregullu Selin. Ama se më trem këtu kështu Selin, avash, ku çfarë po bëj? Fal. Kërkaj ndjesë. Ja, unë e rregulloj mikrofonin për ty o shpirt. Tani në moment. Tani në moment pa e diskutu shumë, se pa e diskutova shumë dhe mam të shtëpia. Okej, dëgjoj. Hajgar, baba, Allah, I'm sorry. Unë Selina jam rritur nga një familje shumë bujare. Bujare? Po. E cila është? A keni ndejtur në Tiranë? Ku? Jo. Të keqen? Ë, jo, dikun tjetër. Ku? Në Malzi duhet, se di. Malzi? Po. Se di, mami me këto. Unë jam rritur me një familje shumë bujare, e, e përbërë prej 12 anëtarëve, kur jam konë unë. Jam konë gjyshja, gjyshi, mami, babi, gjashtë motrat e nana. Edhe si fillim e kena pas pak pi mas lufte, o konë një farë kohë e vështirë e jetesës që e kena pas, se o konë veç babi në punë. 12 veta, shumë. Shumë, është okej, po. Jo, shumë, shumë mirë. Ekipi futbollit tipik. Pik kështu, sakt. Gjyshja për tjerë. Gjyshja për tjerë. E, edhe ju mundu të qysh më na rrit shumë, shumë e, me qata që kena pas, të qysh mësu më konë i knaqun. a vjen. Qata që kom pas, më konë i knaqun. Qata që nuk e kom pas, nuk kom lakmu. Mm -hmm. Dhe nështë.